propozon strategjin. Avokati është pjesa e dirigjimit të procesit. Kam përshtypjen që ndoshta ka qenë vetë Zoti Saljani, i cili ka pretenduar në besimin në drejtësi dhe në pafajësi. Pra këtu do rri pika të cilën ai shkoi deri në pjesën e apelit. Flasim atë gjësh. Në qoftë se ai në një moment të caktuar do kishte bërë tërheqje, heqje dorë nga ankimimi, e kapte direkt amnistia. Një element. S'kishte më të bënte, por që do ishte i dënuar. Do ishte i dënuar për kallëzim të rëm apo shpifje. Tani, pjesa e kallëzimit të rëm dhe shpifje nuk hynë te veprat e rënda që ka është pjesë e listës së dekriminalizimit. Pra ky do vazhdonte aktivitetin e vet politik dhe do ishte shumë komod në gjithë betejën e tij juridike. Më kuptove? Kështu që dhe do të bënte betejën e tij për pafajësi. Pra ky ishte me fjalën që unë doja të sugjeroja klientit. Klienti im, nëse unë do ta kisha Zotin Saljani, do t'i propozoja. Zotri, jemi përballë këtij fakti. Unë nuk mund, me gjithë përpjekjet që kam bërë, dyshoj dhe mendoj se ata do ta lënë vendimin në fuqi. Tani, se si do lënë atë një vit punë dhe apo ka qorë në komunitet, apo do ta linin me masën shtrënguese e cili është me arrest në burg. Tani, me dënim e burgim. Nëse do ishte të rrequr, një, që kisha fatin më të artë, heqje dorë nga ankim, kalonte automatikisht pjesë e përfitimit të amnistisë. Një, i kisha mundësin. E dyta, kalojmë dhe pjesa e parë, se i kaluam pak më po shpejt këtë tani, por të pjesa e parë nuk do bëja ankimin. Do të bëja atë si ishte procedura, do vija të bëja atë orët në komunitet, dhe sa do isha në betejën time politike. Shumë e thjesht. Ky do ishte deputet, do kandidonte, do bënte gjithë. Tani më thoni, kaq. Kush e futi në këtë rrugë? Se të njëjtën idiotësi bëri, se tani të bësh një veprim tillë, idiot qesh. Kush si qesh idiot? Qesh idiot që ti të vini një vendim gjykatë, nuk shon gjykatë. Betejën bëj atje, siç ishte Zoti Berisha. Çfarë bëri Zoti Berisha? Bëri gabim që ndëshkoj vetën. Ku kamë me vendimin e gjukatës as kush nuk duhet të dali si. I mirë, i keqë, ka forma dhe shkaqe juridike të cilë dy duhet të ndjekësh. Këtë gjë, ma mërmëndje, duhet të kështë bërë dhe Zoti Saljani. Tania i është bërë pishmën dhe ndoshta dhe këto gjërat të cilët i dëgjon apo i ka dëgjuar nga personajët të ndryshëm të cilët kanë dhe një pronuncim, kanë dhe një mendim se si mund edhe qysh të veprohe, mendoj që a i sot i bje pishman, gjithë sa historie, sepse këtë gabim kanë bërë këta. Këta, thonë, nuk njofim shtetin, ky është i kapur, nuk është dosja aty, dosja e qepur juridikisht, ti nuk e kundështon dot dhe nuk i mbi vendos dot politikën. Këtë gabim bëjnë këta. Pra nuk mund të mbrohesh në një betej ligjore pse politikisht. Se je një funksionari një subjekti politik. Atë bëri dhe Berisha, ishë kryetari opozitës, okej, okay? Unë tani, është kelur kjo, jam kryetari opozitës, më bëhet kjo. O sotri, ti mund t'jesh. Po sa e sa shqiptar vend zbatojnë vendimin e gjukatës? Kur ti vet i ke votuar këto ligje dhe nuk vetë zbaton vendimin e gjukatës, qa pretin atë tjerët? Qa i kërkon, i kërkon logari? E qartë, e qartë. Metemi për sëri këtu, por duhet kalojmë te një lidhje direkte me kolegun ton Sokol Dema, i cili ndodhe te drejtoria policisë së Tiranës. Kolit përshëndes, linja me njëherë për ty. Ka ardhur apo jo Zoti Saljani? Dhe a ka ardhur në shtetë si situata aty? Me foli mikrofon. E foli mikrofon. Barber, në fakt.